artet, pa tjetër. Piktores, mm-hmm. artet kanë... Unë e që i vetin me shumë fat që mas 16 vjetë fshat kam ardhë në shkollë të muzikës. Mund të kisha ardhë një shkollë tjetër të zakonshme, dhe do kisha vazhdu me bamësim, me nëzansit të zakonshme të qytetit. Mm. Mirë po, shkumja ime në shkollë të muzikës ishte një yllë i ndriçum që ardhë e më hyni mu në shpi dhe më tha ti ke me bërë një këtë punë. Në fillim asë nuk e kuptoshe ta manë se që bajon në shkollë të muzikës, në shkollë të artit, të mësu se kimie e biologjie. Kur shkova atje, fillova, unë njofta me shoqet e shokt, unë njofta me nxansit, ato nxans të mrekullueshëm, ato nxans artista. Ato e jepshin e tregoshin vedin në çdo veprim që bashin në klasë, e tregoshin vedin si ju janë artista. Ja të pyesim për disa artista të tjerë. Ishin... Se... Skeni, tani nuk kemi që ti bëjmë, shumë për e tyre janë bërë të famshëm. Të të pysim pak për Luizin, për shumë. Ashtë krejtë e vërtet. Luizi ishte, Luizi ashtë nërdveçantit e shkollës. Pse? Luizi. Pse? Sepse ashtë shumë inteligent, ashtë shumë i squt, dhe ashtë shumë i dashton. Me një humor që po e tregon vedin me batutat e me gjitha këta. Të më thoni ka patur, që fëmi po thoni, humorin dhe batutat? Të gjitha, Bilej ka të trashiguara, sepse nana Luizit ka punu me ne aty të konvikti i shkollës, po kishte një humor, po imitote ajo nana Luizit, si pak kush, në bote me qesh, me gjona kretë vogla, se i shkote gjithë shka. Me një inteligencë, me një ironi dhe autoironi, që janë tipare të njerëzve të zgjuar. Të zgjuar, po. Ja të pasgjuar. Vërtet. A krenoheni me nxënësit tuaj kur i shihni sot në për kompeticione, kur i shihni në për ekrane? Un krenohem shumë. Nuk e di, ndoshta nga që jam e jo e muzikës, e ato ja kanë, si më thanë, janë lodhë shumë atë tepër, e ashtu,